Përshëndetje dhe mirë se vini në program. Jemi edhe sot drejt për drejt në ABC pas ditës. Do të qëndrojmë së bashku deri në orën 17. Jam shumë po shumë i lumtur. Besoj do të ndjeni lumturinë time përgjatë gjithë intervistës që kam një nga 18 vjeçaret më të dashura për publikun shqiptar. Kam një buqet të bukur me lule, ti je bukra e Durrësit, por u përpoqëm të ngjasojmë pak edhe lulet me bukurinë e artit dhe të shpirtit tënd. Faleminderit shumë. Të duam fort. Faleminderit shumë. Dhe të kemi një pasuri të madhe për gjithçka çfarë ke kontribuar në skenën shqiptare, në teatrin shqiptar. Më thuaj pak tani kur pe ata miq që ishin për ty, kur pe pak jetën të kaluar shpejt, si është më shumë se 40 vite? Rolet ti nuk i numëron, ndoshta 200 ta bura në insert, unë jam i bindur që kanë kaluar edhe të 200-at. Por kur vjen momenti dhe që bësh nostalgjike, ka kaluar shpejt, ka fluturuar koha me jetën tënde? Nuk e kupton njeriu se si kalon koha. Për fat, unë kam pas një punë intensive, jam e knaqën, sigurisht me vetën time, se më është dhënë mundësia që unë të tregoj në skenë të gjithë aftësitë e mija artistike. Kështu që me punë dhe me sukses, koha kalon pa unë djerë. Ka disa role që gjithmonë i ke përkëdherur më shumë, apo janë trajtuar njësor nga ajshës? Dija, rolet kur t'i jep regjizori, sigurisht do t'i marrësh me dashuri të gjithë, e do t'i bësh i zmetin deri në fund të gjithëve. Pastaj, sigurisht nuk dalin të gjithë njësoj. Okay. Disa kanë premisa për të dalë më mirë, disa pak më ashu, po me gjithë atë... Ka pasur një rol që në kujtimet e tua ka qenë i vështirë, ndoshta e ke parë me skepticizëm, a doja dalë dhe në fund ke thënë, po Ermalia dola? Ja, po të themon ty, kur më dha regjizori Gjergj Vlashi poemën e Dritero Agollit Pleshti, unë shumë kam gullë që mos të bëj. Edhe nga që është aja Pleshti me Zizidhonjën, bjenë dashuri e këshu, Pleshti Gjushë dhe Izi, i thoisha për t'ja mushmenën ati, thoisha rëgjëqë, kjo bëndë aludim racial, i të isha Pleshti, ani gocë starës, më thonë të mu, ti vazhdo punë e bëje, kur u afru premjera, që donë të dhe një aftë të dilte, dhe unë e pashë që kam gulljen e regjizorit për të mos e heqë, atëherë u detyrova, shkova ke fonia, mora një magnetofon, u mbylla në gabinën teme, dhe aty fillova pasaj të studioj të manë, ti ndaj personaje, se ajo poem ka disa personaje, që ta bëjmë më të letë, më të kuptushme, më simpatike, mu desh të ndaj personaje, ti ngjyros se cilin me ngjyrat të veta që i takon, edhe Pleshti pasaj doli një poem që u mirë prit shumë, edhe një takim të stradave në Peshkopi. Ajo më dha medaljen artë. Pra ndaj them që me siguri aty ku nuk e pretë, suksesi vjen i me njërshëm. Ty titujt nuk të kanë munguar, nderimet nuk të kanë munguar, po shumë kolegët tu thonë që kur kemi marë role, dedikimi është absolut. Futemi në botën e tyre, ndoshta shkëputemi dhe nga jeta jonë sociale për diqme. Kështu ka ndodhur dhe ty me dashur, kur dedikohesh në role që këtë aktuar? Një, është e pa mundur që aktori ta kitë vetën të ndarë nga rolet. Edhe të esë rrugës. E duke lare enët në shpi, e duke gatuar. Të kujtojt një batut, një skenar. Menën e kja ty të punot truni, si ta gjej, qysh, tek, përsërit tekstet, si ta bësh materialin tëndin, që të të rita man në trup. Këshu që është e pa mundur, dhe vetëm një gjë, aktori po të pornoj shumë, mos të presish që të nxjerrë rezultatet mira. Është një mesazh edhe për të rinë sot, që duhet e dashur të punojnë fort? Fort. Kam përshtypjen që e kanë marrë të gjithë me të letë, jemi në një kohë kur të gjithë duan të bëhë të famshëm me njerë, të gjithë duan të prekin majat, pa punuar. Pa punë nuk bësh asgjë. Një gjë, ta të mund këtu, se veçanërisht në fushën e artit, që do punë të madhë se konsumosh me njerë. Mos është kjo arsyeja që artistët e brezit tuaj gjithmonë krasohen dhe në të rinve i themi, dëgjo, okej, po nuk jeni si brezit i kurshëm, mos është puna kolosale që kanë bërë ju dhe kolegët tuaj që bën diferencen, që sot dhe kësa dite themi nuk ka si artistet e vjetër, nuk ka si para 90-s. Është kjo arsyeja besoj dedikimi absolut? Ne kena punu shumë dhe kena pas fat. Unë sa herë them shqyqyr që kam punu në atë kohë. Okej. Po sot thua ndo një ratë kësha punuar dhe sot e dia unë si në Sëroja? Edhe ta një punoj. Po, përshemë në ato telekomedit që ka vendosë, përshemë më më kanë marë, gogja aty, unë njësoj kam punu.
Tani ta ngacmojmë pak unë kujtesën tënde, është e jashtëzakonshme edhe kur erdhi në studio bëm disa batuta, ndaj nisa si 18 vjeçarja më e dashur, se është për mashallah edhe në memorie. Për shembull, ke luajtur Kutia Magjike në 65-ën, ka qenë për fëmijë. Petrufe në 66-ën. Kalitja në 67-ën. Vetjakët dhe Zjarri mbi thashë themet në 70-ën. Kush e ka radhë në 71-in, Rrugë të mbarë shoku Xhemi në 75-ën, Kërkohet një dhëndër dhe Komedi muzikore në 78-ën. Ai që na ndoqi tani me vëmendje thot sa shumë shfaqje brenda vitit, sepse atëre kanë qenë rregull e dashur, bëheshin 5 premiera brenda vitit, më shpjegoj pak se kanë qenë edhe bëheshin 4 deri në 5 premiera në vit. Edhe këto premierat që thatë ju kanë qenë... Kujtime të paruar apo ashtu, shikoje vetën në pasyrë, në studion e televizorit në 79-ën, shije shkruaj në 84-ën, pas 90-ës si patën një bum edhe pastaj me komedit e Arianit e jo vetën në televizion, kishtë në tjetër moment. Unë po tem ty ato për, që përmendët juve, premierat, për shumë Fletrufeja, shikoje vetën pasyrë, Kalitja, janë premierat që kanë dashë shumë punë. Në fillim fare për të konceptuar nga regjizori ynë Gjergj Vlashi, që ishte njëri shumë i talentuar dhe me shumë kulturë, që dinte të merte temat, se në atë kohë nuk ishim ne humor për humor. Të çfaqja duhet të shërbente një qëllimi. Ai dinte të vente për shemb Fletrufen në skenë, ose Kalitjen që e vunin në skenë. Atëherë ka ardhë e gjithë, morën porosit e gjithë sekretarët e partive dhe kryetarët e komiteteve të gjithë rrethëve Shqipërisë të vishin me pa e sfradën e Durrësit, se si është bërthy letra e komitetit qendror partisë që ishe në të kohë. Ka pasur censur në shfaqje tuaja, ndoshta në ndonjë shfaqje ku ke qenë edhe ti, e ke ndjerë presionin aty regjimi që për shumë artistë thuhet ka lanë atë lirin? Jo, ne kena punu me shumë kujdes që shumë fillim. Nuk... Se edhe bukur nuk është me jam shu me bo humor për humor. Ne të gjitha kishim kujdes këte punë, po ka pasko raste për shumë edhe mu më shme heq një material që edhe sot e kësaj dite jam e bindur që është heq këtë, se nuk ishte në i gjë. Të kam betur si pishman le të themi, u mërzite pëse ma hoqën... Merdi kejse që e material shumë simpatik. Dhe kishtë arsye dashur atër, apo nuk bëhet edhe pikë? Jepeshin arsye pëse hiqet pjesa e ajshës? Një gjo, shiko, se më varet edhe kush vjen. Se ne kena pas dhe nga ata njerës që na vishin, e shifshin, një gjoshin se neftojshin për të pa provat e përgjishme, edhe nga klasa pundore, edhe bëshin ato vrejtjet e tyre, edhe aji që ishte, që kishte ardhe, e dhe gjonte në fund fare, thonë të për mu, qaj që është e bukur, qa keni me korrigju, vetë korrigjojni dhe jepeni. Dhe të thënë, ajtje kishe horizont më të gjërë më ashu, kishe dhe nga... Do një të cunguar që nga binte kokës dhe... Mbarë, do me thënë nga kush vinte me nga e pa. Në koti, ndoshta njërzit nuk e din, po ke qënë edhe deputete në Kuvendin e Shqipëris. Po, në vitet... Në legislatura, po. Po, 73... 81, një surprizë e madhe se ndoshta njerëzit edhe nuk e kanë pasur informacionin për shkak të kohës brezion, jo, po ne u pamë në këtë legjislacion ku thritën zonjat e mëdhaja, pati surpriza në politikë, po si ka qenë Ajsha në lëkurën e deputetes, si e kujton atë kohë? Shiko. Janë në dy epoka të ndryshme, por flasë në lëkurën të ndësishtë. Atëhere deputet nuk bërë si bërë shtashti. Jo, e vërtet është, sakto është. Me kamgullje, me zgjedhje, me kapme, me... Absolutisht. Mu e erdhe në më thanë në punë, hajde do firmosishtu se do të zgjedhim deputete. Edhe unë ngella këshu se nuk e prisha, së më kishe shku në një herë mendja se nuk jam natyrë këshu. Nese me gjitha të, kur ta pranosh, duhet të pranosh se merë për si për një përgjegjësi. Se ato që do të hedhin votën për ty, si hidhesh në të ko, presin për te dhe ka plot nga ato që kanë probleme. Edhe deputet nuk duhet t'jesh që të shkosh vetëm një herë në vit. Në salën e kuvendit dhe kaq, apo të ke elektoratet? Jo, atje edhe të në takim me... Elektoratin, me popullin. Elektoratin që shu thënë me spektatorët. Po nëse do ishe sot në 2021 deputete në një njërë simbolike dhe kishe një dhimbjet madhe për teatrin edhe artin shqiptar, qa do dojë në mënyrë urgjente t'ja sugjeroje edhe ata që janë në kryet qeveris t'japin më shumë rëndësi artit? Për fat të keq, unë po e them këtu, leta dëgjojnë të gjitha ata që duan të dëgjojnë dhe që kanë vesh për ta dëgjuar,
me ardhjën e demokracisë, unë kam mendu se arti do merrte më shumë zhvillim. Duke mendu dhe këtë që do të ishim edhe më të lirë në krijimtarinë tonë. Nuk do kishim atë që tham pak më përpara. Përkundra që ka ndodhe kundërta. Estrada Durrësit ka qenë, dihet nga gjithë, një nga estradat më të mira në Republikë. Është e vërtet. Po, në të gjitha takimet zonale apo kombëtare, ne kena marrë vendin e parë. Edhe një estrad që e donte jo vetëm spektatori Durrësak, po spektatori të gjithë qyteteve të vendit tonë ku ne kemi shku. Edhe e dini ju që Durrësi nuk ka estrad? Shumë qytete, në fakt janë shkrirë strada dhe është një fatkesi e madhe. Po, ku ishte puna ime që mua më dhem, mu më dhem për të gjithë. Po. Me që të drejtë mund të lesh spektatorin tëndë, pa artë, pa kulturë, pa i dhanat e knajsi që i kemi dhënë ne më përpara. Ky është një ngjarje për mua që nuk e kam prit, ndën që të thash priqa se do zhvillohesh në dëshponte më shumë, ndodhi krejt e kundërta. Në teatër, në qytetin e Durrësit, ka pas teatër për fëmijë. Nuk ka më. Patkesi në fakt. Po më shkoj unë, kam ndërtuar një teatër kuklash për fëmijë, po më kem dëshiru në me shku, për me dhënë shfaqe. Ke fëmijë, fëmijët e qytetit të Durrësit nuk kanë shfaqe. E dhimshme. Se format e edukimit janë nga më të ndryshme. Si do t'i japim knajsi dhe si do t'i edukojmë në përmjet artit në fëmjetan? Po një mesaj që jepet në përmjet skenës artistike ka më shumë vlerë, njëtë më shumë. Dhe sa jep kur celulari, se prindri ndoshtë a thonë se kanë celularin, por sa jep kur celulari, sa jep kur teknologjia. Jo, me celularin ne më shumë po i dëmtojmë fëmjetan, se sa po i edukojmë. Kështu, për fatë keqë. Pastaj, i vere dhe teatri që kam betur më i cunguar, më nuk kam më. Për para neve kishim program artistik javor që shpallësh para ndërtesës të teatrit. Edhe qytetarët e shikonin, informoheshin, ajornoheshin. Martën, se zakonisht hanë nuk bëshim qfaqe, e kishim pushim. Kalendari shfaqeve. Po, kalendari shfaqeve. Estrada ka këte, kjo ka këte. Dhe njerëzit e shikonin dhe planifikonin, ku do vishin ata, që programi do shifshin. Tani, me që jemi në dy kohë dhe thashë brezi, mosha ime, ndoshta se perceptonë se demokracia ka ndryshuar perceptimet, në 62 më zgaboj në Institutin e Arteve, ku ke shku me shumë dashuri dhe pasion, gjithmonë është folur për këto paragjykimet, e një vajzë simpatike, e një vajzë që konkuron në artet, që nuk perceptoheshe. E ke ndjerë në lëkur këtë presionin e qytetarve, të ndoshta dhe në familje, të një vajzë që zjedhë artet? Unë jo, po mama steme i kanë pasan qudi nga shpia juj të dali një artiste. E mama ime do të prishet goca, i theshin. E mama i kishtë thënë që përderësa shteti e ka hapë shkollën, shteti nuk i hapë shkollat për të prish fëmit, për kundërësi, për të ne regullu dhe për të dhënë një drejtim. Po, të rinjtë sotëm si shikon nga ekrani, ka shumë programe humori, ABC-ja ka Koshelen, bëhet humor, i bukur sot, si e shikon, a ishe si një zonjë humorit, se në batutat e tua i kemi referë. Ka edhe humor të mirë, po do dhe një qikujdes. Do dhe qikujdes? Pa. Tek fjallet, tek banalitetin, dështë ta? Pa, shikon, nuk duhet të kërkojmë të thithim, të korim të qeshërat në përmjet banaliteteve. Kjo është përshkak se nuk ka një skenar të mirë në Shqipëri, vuajnë për skenarista e dashur, apo se populli do banaliteteve? Se gjithmonë thuet e se kështu do populli, gjithmonë ka justifikim. Jo, nuk do populli. Jo, dhe apo ju a themun popullin, ne mu për dit më kapin njërës, që më thënë, shqyqyr që neve kemi stacione ku shofi materialet e juja. Mu, me thanë drejten, më vjen keqë që më thënë këte fjalë. Për kundër dhe që mund të thëmë shumë, mi shqyqyr që në shofin, ja, nuk duan. Unë duan që njerëzit hecin me kohën, të shofin materialet reja, e stradat e zi, të evoloj, të shkoj edhe më shumë, më mirë se në dhe. Pa justifikimi se kështu do popu t'i thua është justifikimi pa vënd, mund të bëhet humor dhe me skenar të regull? Po pëse në thënë, në të banalitetën e emyllim. Dojmë stacionin. Më lejo të Duart Rokasu unë, po me siguri do t'kemi edhe Duart Rokitje të audio për një artiste zëmre.
sekuenca dramatike me të madhin Kadri Roshi dhe jo vetëm, dhe pastaj humoret pas 90-s. Duket sikur edhe drama ka ndërtuar mirë tek ty, rolet serioze, ajo e spionazhit ka qenë e jashtëzakonshme për atë kohë. Zemra ime po unë për aktore kam arritur. E di. Edhe në shkollën tonë për aktor. Nuk ka qenë. Jo, e di pse bëra krasime, se shpesh thonë që artistët e humorit nuk bëjnë do dramën apo drama humorin. Humori është shumë i zorshëm për të bërë. Ka aktor që janë të dramës, i dramës është Kadriu. Po Kadriu e ka luajtur shumë mirë edhe humorin. E mos të përmend aktor të tjerë, për shembull Nikolin Gjoja kënë ndurës, ka luajtur edhe dramën edhe humorin. Po është aftësia e aktorit që mund ta bëjë edhe dramën, mund bën edhe humorin. Ka që të studiojnë, të punojnë, të lexojnë, të përpiqen sa të duash, nuk i del humori. E kuptoj. Si kanë qenë kolegët, si kanë qenë ato vite bashkëpunimi, keni qenë dashamirës dhe njëri tjetrit sot, jo vetëm në televizion dhe në art, kanë ardhur sa kohë dëshira që themi, kemi frikë të besojmë njëri tjetrit. Ju keni thënë gjithmonë që ka qenë një brez i jashtëzakonshëm. Pas shtënderin Kadrie, jo vetëm, si ka qenë raportet tuaja? Ka pasur vërtet një dashuri të sinqertë mes jush? Ne dashurinë e kemi ndjerë që kur u hap shkolla për aktor. Ne jemi vit i parë i shkollës për aktor, edhe për fat shkolla jonë u hap ku është Teatri Popullor, dhe ne na kanë marrë shumë afër aktorët e Teatrit Popullor. Bile shpesh herë ne bëshim dhe mbrëmje vallëzimi. E zakonisht taktohesha unë edhe Edi Luarasi për të organizuar këtë mbrëmje. Kishin dëshirë të jashtëzakonshme që aktorët e Teatrit Popullor, të fillu nga Kadriu e të gjithë, dëshën me arë në mramet tona. Ne shkretët shtishim ka 100 lek atëhere, të studenta ishim ne, që bleshim kutje me ashu, që ato salaturina me gjona këshu, që i pregatitëshim. Garniturat e vogla. Po, na jep të teatri nga ato të rekuizitës, spjata, gjëra, këshu, tavolina, edhe i thërshme këtyne, juftojmë, ne të vini, për na jepë një ka i qinë lekë. Që të pak të në të bëjmë garniturën ashtu si që duhet. Po, do hashin dhe ato, se do rishin këtë ato të në panive. Jo, kanë qenë shumë të afërt, në majshin shumë, e bile kur fidojshin me kërqim, që është këj kërqim? Hajde, jepë një, në simuloni që të ishim shumë të gjallë, në kanë aktivizu në për çfaqet e tyre. Unë përshën kërvu në Hamletin ato, unë dhe Edi kena lujtë pashët. Pra, erdhja, kjo aktore e Durësit apo kjo aktore e Beratit nuk ka pasu fare, para gjykime për artistit të rrëtëve fare? Absolutisht jo. Nuk e këndirë në asë moment të gjithë fare? Absolutisht jo. Ja, asë nuk diskutosh. Ne ishim shok, aty shok të një klase. Cilin nga to filma e ndoshta edhe serialet të mungon pa fund, që do doje si kur Ermal ta kishim në dorë ta rietoja edhe njerë? Ka disa sekuenca? Mu më mungojnë këto, se nga që unë punova në estrat, edhe filmi ka dashtë më aktivizojnë në disa role, po mu nuk më lejon të drejtoria jonë e teatrit, se po t'i kësha unë nuk jepë shfaqja estradës. Se isha, dhe më thënë, një nga aktoret kryesore. Ka pasu frikën që puna i more në ajshën në beti e strada bosh? Jo, po kisha rolet kryesore aty, dhe më thënë, nuk mund t'jepësh, se nuk isha unë zëmë të dublandë, gjithashu. Edhe këshu që unë ngellesha pashu. Kjo më vjen keqë, që duhet kisha disa filma aty, po, me gjitha të, nga që nuk kam qenë asë njerë pa punë, po me punë të plotë. Dhe të mungon puna? Në publicitet i thash e dashur të mungon jetë artistike, më mungon puna shumë, të mungon pa fundë. Unë zakonisht nuk e lej vetëm pa punë. E di se gjithmonë edhe... Jam gjithmonë në punë, po the më mungon në këte kohën e pandemisë, se nuk dua të organizoj të shfaqet, si do mos të fmive, se në shfaqet e mje do me thënë të grumullon fmi të afer, nuk do të bëm sebep që... Ti e kalot dhe Covidin, mrekullisht pas një pasoj, shëndosh e mirë. Kam disa foto që ndoshta jemi drejt fundit e di, po është pa mundur të mbaj kaq pak. Në fakt, ko ka fluturuar me Ajshën, por është një artistja e zakonshme. Ti komentojnë pak, do më thuash dhe një ngacmim që do t'japin disa foto deja vu që do t'i shojmë tani në rolet e saj, apo edhe në bashkëpunimet me artistet e mdhenjë të Teatrit Popullor, thot Ajshën, pasaj u quaj Teatri Kombëtar, me të drejtë. E shojmë pak në regji, kjo ishte një nga fotot e tua më të bukra, ishte e jashtë zakonshme. Është inaugurimi i palatit Teatrit të Durësit. Okej.
Po. Çfarë moshe kemi qenë këtu ne? Sa 18 vjeç kemi qenë këtu? Jo, nuk kam qenë. Aty kam qenë 23 vjeç. Okej, okay, mirë. Vazhdojmë në një foto tjetër. Shohim një tjetër foto. Kjo për mua ishte një poster, një portret i jashtëzakonshëm. Durrësit njihet për të bukurën e Durrësit, por të kanë pasur dhe ty të bukurën e Durrësit. Tu e dashur ku jemi? Këtu jemi në një çfaqje estrade me Spirostratin. Edhe është një rol kështu me thashethemet. Me thashetheme? Po. Të kanë mëzitur thashethemet jetën tënde? Ka pas një thashethem Durrësi që ke thënë pse dreqin e thanë për mua? Jo, me thanë të drejtën nuk mund t'ja vej Durrësakëve, Durrësakët gjithmonë më kanë dashë, më kanë majtë afër. Pastaj edhe unë si natyrë nuk kam qenë shumë... Pranë thashethemeve, ke qëndruar larkë thashethemeve? Jo, pranë thashethemeve, po nuk... Nuk i ke pasur që, i ke pasur zë, e thënë në një popullore, dhe ka qënë te masë korekte edhe me jetën e saj. Shkojmë tek një foto tjetër, kam edhe një foto, këtu më pëlqeu shumë, jemi në një rol. Në fshat, është atë. Në fshat. Jam fshatare. Kanë qënë edhe turne të jashtëzakonshme, ju bëni turne nga Durrësi në të gjithë Shqipërinë, kështu që me siguri një nga këto... Kena mungojnë të shi turnet, e na mungojnë edhe fshatra dhe qytetet e Shqipërisë për t'i pa, e për t'i shkel. Me që më përmënde teatrin popullor dhe emocionet e jashtëzakonshme, shëmbja teatrit kombëtar, çfarë dhimbje të dha? E do ta man, pa qoshe, mu nuk më dha asnjë dhimbje, se unë e kam jetuar atë teatr. Unë nuk e di si mund t'jetë perspektiva, po t'jetë perspektiva që të ndërtoj ta man një teatr që t'i vi në ndim, ta man artit, skenik të... Tiranës dhe gjithë Shqipërisë do jetë shumë bukur. Po ai ka qenë, nuk ka pas shumë kushtet përshtatshme për aktorët. Qoftë në për ato gabinat që kena pas në mrapa, qoftë ashtu me gjylpan kështu me kokë, ta bojshë murin, ai i binte. Kështu që nuk ma merë menjat. Ndoshta shumë aktorë mund ta kenë seriozisht ashtu mendimin e vetë, kupton? Po... Nuk më përqenë politizimet. Oke, mirë, edhe unë nuk po të gratëpoj fare, e lëmë me kaqë, na ka njësur dhe disa këngë shumë të bukra, kishte pa fund, dhe malë është të vështirë tha të zjedhë disa, por dëgjojmë një nga këngët që Ajshe ka shumë qefë. Për shëmbull, kjo tani, jepi regjia, lidhja me fëmijët, është ja zakon që për jo. Bota e fëmijëve më përqenë. Fëmit më japin shumë knajsi. Sa herë kemi fjetur me prallat e tua, unë sa herë kam fjetur me prallat e tua, një dashuri e madhe. Edhe i kam gjithë një pranë fëmit, janë një gëzim, dhe unë atë gëzim e ndjej brënda vetës time. Këshu që, kjo është një gabimi vogël i Mirelës. Po ka të tjerë që janë më të rritur se Mirela dhe bëjnë gabimet të tida, po jo ke autobuzi, se autobuzi një pompë, një me ujë, një zorre lanë, po që në përmuret e palateve, të shkallëve, të gjëra që... Nuk korrigjohen kollaj. E quan me krenari dedikimin ndaj fëmijëve si një nga gjërat më të bukura në jetën tënde artistike? Është kënaqësi e veçantë që unë kontribuoj për të kënaqë fëmijët. Sa e mirë që je, të putha njërë, do të putë prapë. Shkojmë të kënga e dytë që ka zgjedhur. E dëgjojmë tani, jepi! Gjyshe, kënga e gjyshe. Gjyshes. Gjyshja është një qoshe e nxehtë, e ngrohtë për të gjithë fëmijët. Ashtu ka qenë dhe gjyshja ime për neve. Unë për fat nuk kam pas shumë njerës në rrethin tem familjar, një gjyshi, një teze. Kam pas se edhe baba dhe mama ime kanë qenë një abangji. Baba ka qenë nga Ulqini, mama ime boshnjake. Këshu që s'kan pas njerës në rrethin. Lidhje të fortë. Këshu që mas tezes edhe mas gjyshes, ne kemi qenë shumë të lidhur. Këshu që ajo në ka dhenë shumë dashuri, shumë ngrofësi, shumë... Shkojshim me knajsit madhe kër shkojshim ke gjyshe, ishë një ngjarje. Ka qenë për të gjithë në fakt një moment jashtëzakonshëm, artistja e madhe që kam në krah ka zgjedhur një tjetër këngë që dëgjojmë pak tani. Në, në, e më ritashur për mua, e shtrejtë të dua, sa jetë tërë për të unë thurë melodi. Më kujtove nostalgjinë dhe të të madhe sa një të atake të kësaj dëgjoja këtë këngë të zakonshme. Po, kjo është një këngë që më pëlqenë sigurisht, si i kushtohet nënës, dashuris më të madhe në botë, që është unike, që më ka dhënë shumë, jo vetë mua, po të gjithë. Ka qenë me ty në çdo vendimarje të ndën? Ka qenë. Një krajnë grotë, duke menduar kohët, perceptimet, paragjukimet, socjeri maskiliste, mama ime ka shumë
rol ke ne fëmijët, se për fat baba jam ka qenë detar. Okay. Edhe ka qenë shumë pak në shtëpi me neve. Të gjithë përgjegjësinë për rritjen, edukimin, gjitha në shtëpi ka pas mama ime. Dhe nuk ka qenë lehtë. Ka qenë edhe burë edhe gruaj, thënë në mënyrë simbolike, për shkak të penjimit të babait në sistem. Më duket se po bie telefoni yt, po çaje telefoni jashtë që është nga ana tjetër e studios. Ka zgjedhur disa këngë të tjera që më mirë të mos i transmetojmë sot për t'i dhënë një tjetër ftesë publike, se duam ta kemi gjithmonë më shumë në ekran. Ajo mbetet një dashuri e përjetshme, një 18-vjeçare që ke qejf ta dëgjosh, e ke qejf ta shikosh, e ke qejf ta dashurosh. Faleminderit që ishe në program. Faleminderit ju. Paçim sa më gjatë edhe duart rritet për ty. Janë të panumër ta. Faleminderit që ishe në program. Dhe ju uroj sukses. Për qafime, do ta marrim vesh kush po e merrte tani në telefon, ti themi na morën në emision. Do të shkuputemi për pak publicitet, bëjmë disa foto dhe rikthehemi drejt për drejt në ABC pas ditës. Faleminderit shumë. Lutem. Eleganca e natës është e jashtëzakonshme, por një elegancë në nuhatje edhe për të përqafuar projekte të veçanta. Projekte që promovojnë Shqiprin ton, kosmografin, elegancën, po si në kulodhe. Pyta e parë që kur pash në WhatsApp të projekt, thash si në kulodhe, se ne kemi folur për një projekt të ngjashëm, diku para 10 orë, mos gaboj, për Tiranën edhe. Tani shko në Gjirokastër. Edhe më tej do shkojmë. Do t'i marrësh me radhe. Po, të gjithë zonat e UNESCO. Që të themë, unë jam vërtet... Ishte impakti i projektit të Tiranës që dha... Sigurisht, edhe me nduam për një vazhdimësi, për gjërat sigurisht me interesanti, gjërat që të kenë atrakcion, edhe pa diskutim që zonat e UNESCO-s janë, të themi, gjëja më... Pasurja jashtëzakonshme. Pa diskutim. E nisëm me Gjirokastrën. Gjirokastra tash më dihet që është një dashuri me shikim të parë, them unë. Nuk mungon asgjë, është bërë një super investim dhe vërtet ia vlen, le që ka një mrekulli ku shkon në Kala, apo Qafa Pazari tashmë, ka histori. Pastaj Antigoneja dhe Adrianopolis është vërtet, më thënë, një magji më vete, gjë që nuk është prekur, vënd pra që nuk janë prekur tashmë nga vënda, si t'jo më nga t'huajt. Pra duhet pa tjetër që guida tona t'i të shkojnë dhe pa diskutim, ky projekt për këtë është, që ne të përçojmë këto vlera që ka Gjirokastra. Le ta vizitojmë botën, po së pari të vizitojmë Shqipërinë. Po, dhe të bën çudi që ambasadori italian, që ambasada italiane është dhe një mbështetës i projektit, nga promotorët e projektit. Me thënë, e njihte Gjirokastrën më mirë se sa ne. Dhe... Për të qeshur dhe për të qarë, në fakt. Sigurisht. Dhe pa diskutim që pikërisht për këtë mbështetje që ata jo vetëm që na dhan projekt, si projekt ne, por për të themi e promovojnë pa fund në mënyrat nga më të ndryshme dhe tashmë sa po kanë investuar në teatrin që ndodhet në Gjirokastër. Dhe bëjnë mjaft aktivitete, kështu që ata ishin, me thënë, tepër të kënaqur që ne kishim marrë përsi për këtë dhe prandaj dhe ne kemi zgjedhur që muzikën e tyre italiane ta shkrimë muzikën tonë shqiptare. Ti je një dozë e madhe sinqeriteti, më thuaj në cilën nga zonat që prekes kishe qenë dhe shkove për herë të parë fal projektit? Nuk isha qenë Antigone dhe në Adrianopolis. Zona që janë me ndikim romak dhe jo... Dhe që janë pjesë e projektit? Janë pjesë e projektit, sigurisht. Në këtë projekt... Janë katër zona, mos gaboj? Katër zona, por Antigone dhe Adrianopolis, neve i kemi lidhur së bashkë. Dhe bëhen tre klipe pasaj në total. Dhe kishte një detaj interesant që pash në elementin bashkëkohor dhe përshirja e DJ-it, që ndryshe i ka dhe një qasje mërinore. Unë mendoj që kjo është ai Chelsea që kemi gjetur këtë radhë projekti, pra sepse duam që projekt pas projekti të ketë nga një risi. Dhe përveç se risis, oke, që është muzika italiane, dihet edhe shenjohur, ajo që bën çudi sot në këtë projekt flas, është që këtë muzikë, Fabian Basha, duke punuar me të, ne kemi sjellë për, edhe falenderoj se ka bërë një punë të jashtëzakonshme, e ka sjellë të luajtur pra moderne në DJ. Dhe kemi dy DJ, te për talentuar... Dhe gacmonte edhe tek promo, ta e që ne pami, ishte të fitur shumë bukur. Sepse ne duan të sjellim këtë frymë për brezin e ri. Dhe mendoj që breziri që të atraksohet, që të vidhet, të shikoj dhe të ketë atë kuriozitetin, në shpikërisht që duhet të shkoj një element që i tërheq. Në mendoj që jeta e natës që kemi përdoru në Gjirokastër pra ditën dhe natën, mendoj që ka një efekt. Dhe dash zotit ani që gjërat po lehtësohen nga një vit i jashtëzakonshëm dhe i tmerrshëm. Besoj që janë të etur kur të shkoj në Gjirokastër e kemi parë nga Zysha Enada e Gerti, se s'mund të lini me dhe Gerti jashtë. Ani çfarë ti shajum këta të dy që u lodhëm ndër vite, dekada, me elegancën dhe profesionalizmin e tyre, nuk kemi çfarë.
e bëjmë. Por thash, unë e them gjithmonë që UNESCO ka Gjirokastrën, po ne në aspektin njerëzor ju kemi juve. Faleminderit. Sigurisht që ne kam disa foto, Bruna më ndihmo të kërkoj ndjes na po ti e dinamikën time, ti komentojmë së bashku që na da flet, po. Jo, ajo që kërkojmë tash nga unë dhe Gerti janë që sigurisht pas 25 viteve karrierë në teatr, duam të jemi dhe për te i teatrit, pra të sillim produksionet tona, të sillim diçka të veçantë, lëmë një gjurmë tonën, edhe në formën e punës si producent. Në projekte që dalin nga institucioni, le të themi zyrtar, po janë nga periudhë. Po, që mbeten dhe bëhet një vlerë për Shqipërinë, si në këtë rast që unë mendoj që duke nisur me zonat e UNESCO-s. Ja, kush është kjo e bukur që ne kemi këtu, me këtë veshje, me këtë elegancë. E poshmërit e Ardi Aslanit, edhe që përçafoi po ashtu. Po, që i ka qarë kostumet, i ka skicuar, po dhe i ka realizuar Melina Ballet që është e jashtëzakonshme. Fantastike. Që jam shumë e lumtur që i kam prekur këto kostume tipike, siç është kostumi lingeris, që është tepër elegante. Ka emocione Enada në lëkurën e këtyre kostumeve? Pa diskutim. Duket shumë emblematike kur thuhet kështu, por besoj që kur e përjeton. Pastaj un jam dhe një çik natyrë që un çdo gjë e unë di merakun tënd, ndaj të ngacmoj. Po, edhe më besoj që çdo lloj projekti që kam bërë, duke nisur që në teatr, po dhe në vazhdimsi këto kostume janë të mia, të gjitha personale. Dhe mendoj që unë në një tarme do kemi ekspozit pa fund. Do bëjmë një muze, një muze me gjithë jetën në përmjet veshjeve. Me të gjitha, kostume, sepse kanë emocionin tim, gjithë shka që unë kam dashur të tregoj, aty janë brënda kostume. Përshështë qëfarje, ka menduar dhe muzeun. Mbaroj emisioni, kjo është lajmi, hapët muzeu e Enada Hoxhës. Jo, kemi ko. Gjeni sa kostume, 1 milion kostume ka veshur dhe ku i ka veshur? Jemi sërish nga fotot e gjimive. Tu jemi në Antigone. Dhe mendoj që i kemi përshtatur kostumin shumë mirë, se me, të themi me stilin romak, kemi përdorur muzikën e gladiatorit në fillim të klipit, e më pas kalojmë ke Moje Bukur Arbëri, dhe ardhur e luajtur në DJ është fantastike. Ka përshtypjen që keni menaxhuar kohën edhe tani për të shpëtuar kësaj VAP, s'keni qenë në kohë për të, apo ka qenë situata meteorologjike dhe jo e favorshme, apo keni punuar qetë? Të themi që pritëm sa mbaruan shirat dhe janë bërë... Rastisim ato konë që shirat... Po, dhe janë bërë gjirimet madje nga fundi i gjirimeve në Adrianopolis, ka rënë shi dhe... Në qofë se shikon me vëmëndi një pjesë e klipit ka disa pika shiu. Mos, ti që ke mërzitur, se unë ti me rakun tëndë. Edhe shiu na duhe shëtani. E vërtet, por për fat, duke patur Elket Islamin me vete, që i cili ka që një support i vërtet, edhe a i nga të regonë dhe shikonte dhe kohën, ndriçimin, gjithë shka djelë kur linte djeli dhe kur përëndonte, por edhe koha që do prishë apo jo në këtë rastin. Sigurisht në ka të shuar në vëndet më të bukura edhe falenderoj pa fund, si që falenderoj pa fund të gjithë stafin, kemi qënë 20 veta staf dhe nuk është pak, të tërë kanë shërbyer për të bërë këtë gjë që mendoj që do të mbetet një vlerë e rëndësishme në arkivën e shtetit, pse jo? Sa e mirë që je këtu. E këtu jam mbretëresha. Unë lënam, sa herë të kam studio, lënam duke bërë 1 milion komplimenta për zyshën, por i imagjinoni çfarë elegancë ADN-ja ka në portret dhe jo vetëm. Kështu që të kërkoj. Jam munduar të jem. E teproj me dashamirësi time, po. E di që je shumë dashamirës, por jam munduar që në çdo klip ti përshtatem edhe historisë. Dhe kjo e bën më të bukur, ëh, se pastaj do të ishte. Po janë vlerat. Nëse neve, më thon Gjirokastra e ka vetë vlerat arkitektonike, në rastin konkret neve kemi shpalosur vlerat tona artistike, duke futur edhe muzikën, si që thash, europiane dhe shqiptare. Do të në planet e tua, që kemi dëshirë të zjerojmi? Pa diskutim, përderi sa unë them zonat e UNESCO-s. Shtu që me siguri do t'jete berati im. Nisi. Do t'kemi doza ajo, berati. Ajo është. Atere për beratin do t'a kemi sërish e nadë në studio, unë të falenderoj shumë. Faleminderit që jeni dashuri me vete dhe që punon për gjëra kaq të vlefshme dhe të rëndësishme për kulturën tonë. Shumë faleminderit. Mund të them edhe 2 fjalë, sepse siç jam falënderuese gjithë stafit, pa diskutim që mund të mbetet ndonjë emër pa përmendur, po jam mirënjohëse dhe falënderuese dhe sigurisht Ministrisë së Kulturës, Ambasadës Italiane dhe Bashkia e Gjirokastrës. Janë instanca të rëndësishme, aq më tepër në kohë vështira për artin, bëhen të rëndësishme kur bashkëpunojnë me ju. Koha televizive ka përfunduar, do të takohemi nesër, kalofshi mirë, faleminderit.